Me ne janë të shok që i përshëndes, është edhe nga se si i veturës këtu, që përna shëqëran, falinderit. Edhe ky kameramoni është i njuar, mua tash këtë të vetur, është produksioni muzikor. Shqiponia dhe një djalësh aty prane kemi nga Mariseva, që që i përshëndes gjithë. Falinderit me të gazinë. Ajde, me ndesh qash, ju lutem. Молодец, ага. Молодец. Я шарашем. Супер фильм, а все шоколада. Куем? Шмет? Тет вау идея. А, те вау идея. На Шипри. Те вау идея Шипри. Кю, чурфират кю... Ky liçeni komunit, liçeni komunit, liçeni fjerdës. Jo, prit, prit. Ismet, mirë se erdhe. Mirë se erdhe të dhe juve, në vau në des. Tash se shpeti dhe të ipëm në vorka dhe dhe të bëjmë një shetiti në licenin e vau të dejes. Në licenin e komonit, parë. E, po që të dhe? Ja, det
A guzo mu hopa dhe bak. Mu hapo një sa doni, se ku hapsin, nëse do një anë, që ashtu? Qka me ushtu ma shumë? Po, që ashtu? Aga, pështu është me shpak me telefon shumë? A më rrët gjallë e që më nashe po si ku shkaj. A, po me ke fotët mija, kërë ti se t'ja gjysë të komë, ti prejnë komë, ti t'a prejnë kërë. Kisha është në tjefën, shtjefënit.
është i Zadrims, që merr rrjedhën e lumit poshtë, edhe i Mirdis, që është pjesë tjetër sipër këtij krahin tema. Kjo si kishë të flitet që ka 360, ama se sa është vërtet nuk është e faktume. Po, si mas historisë ose hini edhe me lezu Wikipedia në Google, thë që ka 360 kisha të vogla, edhe një që është kisha male, kisha në gjithë rëzojës lartë qilë, që është lartë. Dhe këtu ka rrëth 50 rënuja që kojnë histori që flitet për të, është një është këtu, ma poshtë ishtë edhe i tjetër, është kisha male aty, është harku që është dalimit e shëtë që ka dhe një histori tjetër. Po. Edhe dhe të vazhdojmë së njëna edhe rëtimin krahë tjetër që të bëjmë Romullak, është edhe i dhe në banim ma poshtë. Mendoj që sorda vjen prej sordo, latinisht, shurt. Nërsa njërzit e kanë qytë shurva, se një të mbrapa ka kanë rëdzu drimi. Kush është prej maleve të jetin që rëdzu, kur vjen ujtë prej njëllë të poshtë. I shurvot e njërzit e kanë pa njëtë kush shurva drimi. E ka përmetë shurva. Në fakt, kjo është një vend shumë e rëndësishë. Kjo i përket diocezës Sapës, të Sardës, sa është dhe diocezës Sapës, mamej, ka qenë lashtësisht njefti vjetër, shumë i përmenun, shumë i përmenun, dhe kanë njëtu njerës, që ose së përtojnë, se tjerë përtojnë, po është një vend një atë ku i duken themelit të qytetit, që ka pas shumë shpijet të njene, ku janë në lume, pëmë, duke një afrua, për që me i pa ato, ku janë. Thuaj që tha, djali ka 360 kishë, po këta janë kupolla ma shumë se kishë, jo kjo a kishë në fakt. Pa ato për cilat flet janë kupolla, ato ishe kisha e... Shënë Shtjevnit ose Shënë Stefanit, si i thujnë. Po kjo ka qenë një qenë luftarake. Oh! Where's Matt? Knick, knick! Tell me who else? Where's Matt? Oh! Nelt! Hey. Yeah. Let's go, Nick. Come on. Let me spoon set for you, Canina. A
Apo vazhdojmë gjashtë tut në asë vunjime? Une po, unë ju vëpresë, ju i gojida. Une duna me mitë të fërë. Hajde. Do nikam, thajtë, shkubjoni më shkubjoni prej, thajtë të më bërgurë. Po, kumre. Këtë këni qepi. So everybody will now eat there, or we will just go away? Is she not eating when you were there? We are with carbs, so it's okay. So we will eat. Për mbledhja, që të mundësh? I think I
Jo, ma e kom se mu të amën në rëndë, ma si të mesin. Ski kushka njo, ski kushka njo, ski kushka njo. Që pas ka shpiti, që më kujet e e duja shpiti një... Shqiponia. Vetë Shqiponia. Shqipër rrëpën, shqipër rrëpën, se më qitim me Shqiponia muzikë.